Lirimi i masave ka bërë që edhe numri i personave të infektuar të rritet dy javëve të fundit. Vetëm gjatë ditës së djeshme, sipas Institutit të Shëndetësisë Publike, janë konfirmuar si të prekur me COVID-19 52 persona, duke e quar kështu numrin e të prekurve në 2268, ndërsa ai i të shëruarve kalon 1100.